Mirë erdhë tek e djela jon me energjin fantastike të gocave më të mira në publik. Por sigurisht kemi edhe super zotrinjt, energji fantastike nga studio e televizionit publik shqiptar. Kjo është e gjitha për ata që tani, si gjithmonë, zgjedhin të jenë me mua deri në orën 18. Me shumë dashuri kam filluar të shkoj me njerë të Rea, po ri njerë të Ermali, të shkoj të Rea. Rea nu është në program edhe për këtë të djenë. Falinderit Rea, këto janë për ty. Duart Rokasin po ashtu, Geri Hasanin. Drejtuesi i bandës për të vjuar me Haritionin. Falinderit Harition, falinderit Samuel, falinderit Klaus, falinderit Kevin, falinderit Quna që jeni si gjithmonë gati me hapsirat muzikore. Unë jam shumë i lumtur që gjithçka që farndohet në këtë program merr dashurinë e publikut. Geri, me këngët sot jemi mirë. Shqiptare të huaja kemi si gjithmonë një gërshëtim të repertori. Do t'jemi me panelin, do t'jemi me historinë njerëzore në Siun, me personazhe që rrëfejnë suksesin dhe jetët personale, me zodiaku, me gjithçka që farju doni tek e djela jon. E djela jon tani më në hapësirën e panelit, kam i keshën e parë zyrtare që është Krisa! Komplimente për lukun. Faleminderit. Unë jam bërë si një barbecue, bërë si një Ken. Shu e kam thënë sot. Më bërë si një flutur, goca. Rato është Krisa, faleminderit që je në program. Nuk e di sa të letë, do ta ketë Krisa sot të diskutoj pak për të 30 tona. Krisa, ti se ke problem. Sa vjeçare jeni juve, ju lutem? 24. 24 vjeç është Krisa. Por ne do të flasim për këtë manin për të qenë tek të 30-at, është idealia e mania estetikës, bukurisë, qetësisë shpirtërore dhe jo vetëm. Për shembull, për çfarë qetësie shpirtërore flisni ju? Sa se kuptoj tani se u bëra me nerva. Ku ajo? Nëse ne kemi ndonjë hall, merr atë globin atje në shtëpi, thotë jam që jam, t'ia fus për një Tel Aviv sot, po i themi po prit më se kemi punë, jam që jam, t'ia fus për ndonjë Marok, jam që jam, të ftojmë pak të uta përovën! Je që je, se vi nga Egjipti. Ka ardhur nga Egjipti, ora. Një eksperiencë që duhet ta bëjë në Egjipt. Eksperiencë unike. Më lejo të komplimentoj për elegancën tënde. Se më tha ka humbur ca kile dhe ne se kemi problem ti themi këto gjëra. Ti thash un ka ndonjë hall, jo, pa për çef, për çef. Shumë komplimente. Shumë fort me energji. Se ndryshe nuk u tëjmë do t'i di vetë. Ndryshe ku do shkoj? Kuptime duan shumë energji, shumë pasion, paraja është e fundit nëse nuk i ke. Po, kur si kemi para ato të uta, ku do shkojmë? Do shkojmë në Singapur, shkojmë në Malezhia, në Bangkok, në Maldive. Kjo të bën për çmendi. Era ato të uta, borova. Ne themi ndonjë vlorë, ndonjë durrë se jemi këtu. Po, me të uta borovën merroni, është një betejë e humbur. Shkojmë një tjetër Mikesh, për të cilën u debatova, u grinda, nuk a them për çfarë, por u grindëm keq fare. Vjen në program Mardiola! Faleminderit. Po ku grindën do të me Mardiola? Jo. Nuk ka për sy të keq. Nisë erdhe në program, e ato është Mardiola. Ai është po thuaj se i shpis, vjen tek e djela jon, Remili! Mendova mos ke dobësuar ti të utë me ndonjë djetë, me ndonjë gjë, po nuk pas ka ardhur të ty. Akoma ka gjetur, jo, tha kam gjetur një trajner më të mirë se Remili. Jo, jo. Si e ke? Kur shkoj ke ai pasaj kur e di si do vi. Do bësh akoma më mirë. Kur shkoj te Remili, një zotë di pa si do, pa i bëj Remili që në program, e ato, Rea. Unë mendoj që tek e djela jon palesë më të mirë se muzika nuk ka. Ajo na qetëson shpirtin, po edhe ndonjëherë nga lëvizjet bëhemi Superfit, Rea dhe banda luajnë e djela jon. Koha për ty, Rea, jepi. Thank you.
Super duar trokitje për Rean, që zërë zyrtari e Dela Jon, për Gerin dhe gjithë skuadrën. Por teksa Rea ju rëmbente me energjinë e saj, mendova që në fakt pan nisur emisioni, këtë sjarohemi goca, pan nisur emisioni dështoj, sepse do flasim për jetën tek të 30-at, që disa thonë është më e mira, disa thonë jo dhe aq, dhe nuk u dolën llogaritë. Teuta është 23, Mardiola Vajti 22, Remili festoi 20 vjetorin, Krisa tha 24, se kuptoj se na kanë bërë Teuta në këtë panel. Ta që kanë tendencioz. I rraf pikat i ka autori Ermal Peçi që mbled 20 vjeçarët në program për të folur për 30-at. Ermal Peçi sa vjeç është? 36, unë jam baba gjyshi, këta janë gjithë 20 vjeçarët e panelit. Mardiola, bëhet më shumë qef, jemi më të pjekur, mania për qëtë e 30-at. Një dekad është etiketuar si gold. Për ty është? Edhe jo pa dyshim është etiketuar e tillë, është mosha ku ti je super koshient për atë çka do bën edhe mendon të bësh në të ardhme. Sepse ke një arritje... Pjekuri, personale, jo, pjekuri jo vetëm, jo vetëm pjekuria, pa tjetër që është pjekuria personale, për mos t'i shtuar vetëm vlera të te iskajshme punës, arsimimit e të tjera, sepse ato janë të domosdoshme në jetën e individit, po ka dhe nga ta apo, ato femra apo meshkuj të cilët nuk kanë pasur mundësin, kjo nuk do të thotë që kanë betur pas, sepse njeriu e gjen mundësin edhe pjekja seksuale, hormonale, psikologjike, edhe sociale, pastaj ekonomike, të japin atë shtysën që ti të dish ta shijosh edhe... Poli, mirë këtë çupa tha, apo ja futi kotë? Do me thënë, ka një çupa si dritë, Mardiola si dritë. Ju lutem mos i bëni kaq komplimente e Mardiola, ka një se nuk bën sens. Atë edukacion, për ditë pak dhe me atë pasionin tim, shumë edhe në basë artit dhe basë pikturës, do të anis me një thënje të Picassos. Ka Krisa disa thënje, se mos është e njëta thënje në allën e erë pastaj. Sebes, nuk e di, po çdo gjë është e mundur. Picasso ka thënë kështu. Kur shkova 60 vjeç, kuptova se sa i ri isha, por duhet të shkoja 60 vjeç. Pra, nëse... se takon mi kesha rrugve që janë pashkuar ke 20 vjeç dhe të fillojnë ankohen, sa të rënduar a jemi, ose unë marë për shumë në guidat e mija, vajza treja dhe më thojnë, të uta nuk të ndjekim të të lodhëm, se minimumi unë hesë mbi 25.000-30.000 hapa. Dhe unë i them, po unë moshën tua e rria nga një hapa pa i gjumë, që shke u lodha. Hesë një shioni i këzoni, se bashkë me ikjen e vitave, ikjen dhe energjit. Ikjen, fillojnë, dhe më thënë, kufizohet gjithë shka, sepse është a i mendimi janë të rinë dhe thonë, se kemi ko, kemi ko, jo i dhe mas njerë nuk ka ko. Sot investohet në gjithë botën për të fituar koha. Dhe një nga arsyet, faleminderit. I pasë pasur ato, pasë më duhet të lek me xhip. Mi të festuar me xhip, po na pas ka ardhur dhe me lek. Vetëm dua të kem për ta dëgjuar. Që më ndalemi në këtë program nuk duroj dot, po. U çmënda, u tani u çmënda. Ndër rrinë ore sekond, vetëm dua të trokasim. Po. Sepse si që qasht, duke me nduar se janë të ri, dhe i them, jo, duhet shijoni, nëse lexuat para 3-4 ditëve, që do lidha i lajmi për atë fluturimin e shpejt, nga Roma për në New York për 55 minuta, sepse njerëzit e pasur, si thotë dhe Amerikajani, të jeta është një udhëtim dhe të udhëtosh, jeton dyer. Pra duhet a lidhë që, dhe këtë i thash dhe këtyre në Egjipt, nëse në vëndet e zhvilluara, investohet dhe vehet në trurin në pun për të fituar koha, juve veni trurin puni, thash, si ta vrisni kohën, sepse për të shkuar në një segment këtu, rruga nuk ishte ndarje, duhet shkuar 5 kilometra më largë dhe të kthesh prap 5 të tjera, do me thënë, një shoqëri dhe jo rastësisht ti shikon atë vëndet që nuk janë atë zhvillim, sepse çdo gjë, do me thënë, vjen nga mendja. Sa për moshën pastaj, është ajo që thamë, Mardiola, që unë për veten time, në bas 30-ave, ti fillon dhe i njef më mirë veten. Di më mirë se çfarë do, me pasionet e tua. Kemi investuar që të gëzojmë dhe të shijojmë edhe më shumë, por në asnjë moshë është shumë fat pastaj që trupi jot i përgjigjet akoma dëshirave dhe pasioneve të tua, sepse... Tu pastaj do vinë Remili, pa ndërinë edhe pa Krisa. Për shumë, timi i parë në Hong Kong, para një 12 vitesh, sepse janë dhe vënde që kanë 7 etorë diferencë me ne, unë pasi kisha shijuar Hong Kongur, ma një speedboat nga këto tragedet e shpejt, dhe arri në Macau.
Po, Macau është një qytet që nuk flon 24 orë. Dhe aty fillova, trupi im fliste me shpirtin. Trupi thoshte, po shko flimi, shko pushon qik, se të duhet trupi dhe nesër. Shpirti thoshte, jo, shio, shio. Shpirti fitoj. Që duhet t'jem shtëpia, trupi shtëpia e shpirti, dhe më thënë, duhet investuar. Duhet investuar në mënyrë kolosale. Sa më të shëndetshëm, sa më të fort, edhe më estetikisht paraqitshëm. Emil, deri më tani thamë që me sa duket ku arrim moshën 30 vjeçare, atëherë arrim të kuptojmë që kemi sukses, jemi më të lumtur, jemi më të pjekur. Por a është kjo mosha për të pasur një rini të përjetshme, mendon se nëse do të mbetemi gjithmonë 30 vjeç, do jemi më të lumtur dhe më të suksesshëm, më pak të stresuar? Unë mendoj që të paktën ti je 30 vjeç në mendje. Ne shqiptarët, mbase Picasso kishte një shpreh shumë të bukur, por ne shqiptarët kemi shpreh akoma më të bukur. Që ha, më plaket kur do vetë. Kur do besoj që mosha 30 vjeç është maksimumi i gjitha rritjeve tua, po në qofë se do të flasim edhe nga ana fizike, trupi është në maksimumin e vetë. Për shembull, djemët kanë maksimumin e testosteronit, që mund të ndërtojnë më shumë masë muskularë dhe trupi mund të bëhet akoma dhe më i bukur. Do më të nëshë maksimumin kësaj, aq me të për edhe për vajzat. Pra edhe të femrat vlen kjo gjë? Po diskutim që po. Por në qofë se ti mund të ambash veten me sport, duke ushqyer mirë, kjo mund të zgjatet në kohë. Është akoma edhe më mirë. Kjo rinia vazhdon. Dikush që nuk është marrë me palestër, te ty, te Ermali, te Krisa, te Mardiola, mund ta kapi ritmin tek të 30-tat apo kemi filluar që të japim disa kërcitje tek të 30-tat? Shikoj, jemi vonë them... apo na kërcasin ca gjëra tek 30-tat? Shikoj, kjo fillon ta them sinqerisht. Po. Te femrat mosha 25 është kulmi. Te meshkujt është mosha 30. Aha. Dhe pa diskutim që në qofë se ti filon edhe mba një dietë mirë, edhe ushtrohesh, gjithashtu është një pjesë rëndësishme është edhe stresi. Stresi është ai që bën më shumë dëm në trup. Armiku kryesor ditët e sotme. Pa diskutim. Edhe në qofë se ti vazhdon edhe bën këtë aktivitetin, siç po thoja, normalisht që ti do kesh një trup bukur edhe një mendje të bukur, sepse futet më shumë oksigjen në tru edhe ti do jesh më shumë produktiv. E di pse do pyeta, sepse ka edhe pasere legjenda urbane, a nuk e di mite sociale që nëse nuk je marrë deri te 30-tat me palestër, po u kujtove pas 30-tave vështirë të marrësh atë formën e bukur, ato shpatat e gjëra. Jo, nuk do thoja, un kam klientë që janë edhe në çdo mosh. Një kam klientë që janë edhe 50-60 vjeç. Dhe i ke bërë tre këndsha 50 vjeçë? I ka ndalë muskujt e barkut. I ka ndalë muskujt e barkut. Rini ju. Rini. Nuk është kurvon. Nuk është kurvon për të kujdesur për fizikun tënd. Pas njerëz se zhvon se dhe italianët thon 40 ani komin çala vita. 40 vjeç fillon jeta. Se ka vetë shumë me këtë 30. Po vetëm se ne kemi Luizën tonë që doli kampion e Europës mbi moshën 30 vjeç. Pra kemi sportist që kështu un këtu nuk bie dakord me këtë se femra fillon 25 vjeç. Kemi një Ronaldo që po shkon 40 vjeç, kemi një Modri se po e lidh me futbollistat, pra gjërat kanë ndryshuar. Kemi vajza dhe gra shqiptare që janë të rënduara për shkak të jetës, mos e mendojmë jetën vetëm televizion, vetëm Tiranë dhe vetëm blok. Jo vetëm në Shqipëri. Ajo edhe në Gjermani shikon femrat të rënduara sepse ajo është dhe si e percepton, ëh, është thjesht mënyra se si e vërtet e percepton jetën, domethënë, nga jeta unë mendoj, nga jeta ne marrim atë që duam. Sigurisht sa më të zhvilluar atje në vend, sa më standard kanë, edhe mundësirat për të shkuar në palestra, sepse ke dhe mundësinë ekonomike. Pra ndaj tem që mos ndosha duke pak shëndetshëm për të mbajtur. Por dhe nëse nuk kemi mundësi ekonomike të shkojmë në palestër, vetëm një ecje nga liçeni na na bën shumë mirë. Mbushen mushkërit me oksigjen, i bën mirë organizmit, lëkurës, edhe bidonat e ujit, bidonat e vajit. Domethënë mund të bëjmë pilates me shtëpi, kemi gjithë fond. Mardiola, këtë doja të thoja, mos na shkëputemi nga realiteti, domethënë. Po, unë soj jo vetëm Tirana, Tirana është Tirana dhe bloku është tjetër histori. Ju vini në të 30-tat e grave dhe vajzave shqiptare. Unë udhëtoj edhe nëpër Shqipëri, kam udhëtuar shpesh herë edhe nëpër skutat më të vogla të Shqipërisë dhe kam parë femra të cilat kanë qenë shumë të reja në mosh, po të cilat nuk ishin të mirëmbajtura estetikisht dhe fizikisht. Ato stërmundohen për të punuar, për të nxjerr ushqimin nga toka, për të kujdesur për baktitë dhe me radhë mirë, po fatkeqësisht nuk bëhet ndërtimi muskular duke ngritur bidonat, duke shkullur qepët, duke mbjell pataten. Kjo është e pak po e sigurt. A duhet të ketë ajo është një mbingarkes, është një mbingarkes. Mirë, po duhet menduar që njeriu i ka mbijetuar në këtë mbingarkes, i ka mbijetuar shekujve evolucionit edhe është këtu. Atëherë duhet marrim një të mesme
të duam veten, të duam ushimin, të duam ata që punojnë në të tillë punë, bujqësinë, agrokulturën, po të duam edhe ata që bëjnë palestër, të duam data televizionit, të gjejmë që diversiteti është i bukur dhe mos i bieme që kanë vetëm jetës së luksit edhe ta gjejmë aty edhe mirësinë edhe aty ku punohet në tokë. Estetike, për fizikun e jashtëm, nga ana psikologjike, pra pjesa e brendshme, duket se ne mbase nuk kemi ai shumë edukatës së kulturë për ta mirëmbajtur edhe anën psikologjike, duket se së fundmi po ndjekim më shumë tendencat amerikane të pasurit një fizik dhe një pamje më të bukur nga ana jashtme, por nga brenda duket se çdojmë të merremi me të brendshmen, të uta e vëre këtë. Unë personalisht jam investuar që harrojmë për brendin ton. Po, botoxi, fillerat aty janë. Dhe janë shtuar të 30-at? Ka shumë vajza që investojnë për lukun, për anën e jashtme, dhe mendoj që brëndave dhe styrë nuk janë të lumtura, sepse... Nuk janë të lumtura? Po ka, që nuk e gjejnë lumturi, sepse lumturia nuk gjindet vetëm ke botoxit. Botoxit të mirë, jo ti të kontrabandë. Unë një vajza që bëjnë botox, filler, dhe abuzojnë të alkoli, abuzojnë ke cigarja, nuk bëjnë jetë aktive, nuk bëjnë sport. Dhe, a e gjukon të një 30 vjeçare që ka fider dhe botox tua, sa gjuna për këto moshë ka ndëryr? Sepse nuk është se nuk janë pro, kur janë me lezet, po ka një moshë të saktuar, në bas 20-ave, 50-ave. Pra, 30-ave është shumë për me 30, po të pak të në të specialistët thonë, ose që a digjojmë se po e filove dhe emsove trupin, që të fusësh diçka që është gjehuaj. Ajo fillon me kohën bie, pastaj herën e dytë ajo kërkon më shumë për t'i futur. Dhe un kam i kesha të mia që gradualisht pa e kuptuar kanë filluar dhe janë zgjeruar, pastaj domethënë fillon të transformohesh pastaj në fytyrë, që kështu nuk e di çdo gjë është me karar. Po, por fenomeni gjithashtu ka prekur edhe meshkujt. Patjetër. I bukurisë përjetshme mbase fillerat botoxat kanë filluar të përdoren edhe tek meshkujt. Nuk e di për Remilin sa dakord është se shikon ti. A vin meshkujt me fillerat e botoxa në palestër, Remil? Që janë të 30-at, se sot e kemi orën të këtë 30-at. Shiko, kam vënë re që kanë filluar ta mirë mbajnë. Do një botox që shpërthen në palestra? Nga djemë tjo, po nga vajzët kam parë gogja. Ke parë botox që shpërthen? Kam parë gogja sepse tani vajzët gjinë palestra, ndërkoj që kam bërë edhe atë ndërhyrje në BBL, që fryn vithet. Të pasme. Po, edhe për mua, unë nuk është se jam shumë dakord. Ti me siguri nuk ja është i zartë të thua që i kam bërë unë këto vithe, nësa i bëm në botox. Jo, janë shumë të dukshme. Janë të dalueshme, ato janë shumë të dukshme. Janë shumë të dukshme dhe shumë të dalueshme. Edhe protezat që vjen në pjesën e fund shpinës, edhe BBL, janë shumë të dukshme, sepse është një pjesë e huaj, dhe jo strukturë muskulare e trupit. Ka një bunë të 30-at për të ndryshuar gocat format fizike e margona? Unë kam parë dhe vajza dhe më të vogla. Më të vogla? Në plajsh, këtë verë, po. Shumë më të vogla. Që mu të duke dhe më të mëdhaja. Êshtë pak shqetësim, po. Êshtë shqetësim. Sepse ti po kryon njëri, ndjesë, po kryon njëri unë hibrid. Po. Nuk je më tek baza e individit natural. Po sepse dhe... po gjithë po mundohen të shkojnë te perfeksioni, po, kanë qejf të duken perfekt. Të gjithë. Po të perfeksioni në mënyrë të lehtë, sepse tash të bësh palestër, të duhen pak kohë, të duhen vite që të mendoj që dhe perfeksioni nga një jo nga një herë, po është i mërzitshëm, domethënë nuk ekziston, nuk ekziston, nuk ekziston. Edhe një mashku kështu në mënyrën më perfekte, unë për personalisht nuk më atrakton ai shumë. As edhe një femër. Jo, së shumë nga këtë personajet, kjo është industri. Qështë do të kanalizohja këtë të fitnessi, edhe shumë quna kanë qeftë jenë perfekt. Po, dhe të këtë fitnessi ndodhë. Dhe të këtë fitnessi ndodhë një gjë, që unë kam 22 vite që ushtrojmë. Unë nuk mund të bëhem do të më shumë se kashë. Ne, do më thënë, Zotin a ka vënë një limit, dërsa ti mund të shkosh. Po, si zbosh, nuk ka suplemente, steroide, okay, ja, të frinë, në mënyrë, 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 ajo do të shkaktoj disa problematika në trup. Normalisht që do të fryen organet, akoma edhe zemra muskul është, edhe rritet bashkë me poshtë e vërtetë. Po janë të vetëdijshëm njerëzit për këtë gjë? Po shikoj, dihen që ato kanë efekte shumë të këqija në organizëm, po pa diskutim është kjo pjesa që ato duan të duken bukur, edhe nuk i marrin këto kostot pa diskutim që po unë po e shikoj që po përhapet shumë. Më përpara proteina ka qenë shumë gjë e lehtë, tani përdoret mas, tani kanë filluar dhe steroide që po përdoren në mas. Që fatkesisht është një alarm e pasere i ekspertëve, po nuk kanë faj çunat se mardiolat e 30-at i do çunat e fryr, me shpapur gjë. Jo, nuk është e vërtet. A është një presion në gjinor? Është shumë e çuditshme. Si është e vërtet, a mardiola ne upim kafe dje dhe the, besikun e jetës time, dua tre këndë. Në vjen shumë keq, jo, të uta,
Gënjen, unë do të them diçka. Prit një sekondë. Po, po, jo, po, bën shaka. Jo, jo, shaka gjithmonë të vërtetës. Një sekondë. Unë do të them, jo, nuk e dua, nuk e dua tre këndësh, po do të them diçka. Jo, do të them sepse unë nuk e kam tre këndësh atë që kam, kështu që nuk e ka. Un dhe vllajim, vllajim është 4 vjeç, 3 vjeç e gjysmë i vogël se un, është një djalë shumë shtatlart, me një muskulatur shumë të bukur, të punuar ndër vite, shumë, që shumë i vogël, dhe ndoshta syri im u mësua me një djalë të tillë në shtëpi, saqë më filloi dhe më krijonte atë bezdinë të qenurit shumë perfekt. Okay. Sepse un isha xhuxhja e shtëpisë, isha ajo perfektja e shtëpisë në të gjitha drejtimet dhe fillova që në jetën time, në atë sentimentalen, të mos kërkoj më perfekcionin dhe këta çunat skulptur. Pra, dhe të përqendruar tek vetja, po ti e mun ajo mendon për të cilën pasqyra qesh në mëngjes. Pasqyra qesh, po mendon që po se ne bullizimin, ti jemi të sinqertë, te Uta, si term kemi filluar ta përdorim këto 3-4 vitet e fundit. Në shoqërinë shqiptare, fatkeqësisht jemi rritur me këtë perceptimin e shkurtër, xhuxhe, lapush, veshder, ka pasur etiketime që na kanë shoqëruar në familjen tonë dhe ka qenë shumë normale. Mendon që këto ka ndikuar? Kur ishim të vogla, prisnin flokës, atëherë kishte si permanente tani, na i prisnin në të that. Dhe kur shkonim në shkollë ditë në ën, edhe talleshin shok të klasës. Ëmi, pas ke bërë flokës i dhi martanesh. Urdhra! Do të thonë nuk ka. Do të thonë ato që mos ja kanë presion, që nga shtëpia që ne e kemi bërë pa dashajkesi, po edhe tek shoqet, i ka bërë to goca e këta çunat të 30-ta. Jo, nuk është vetëm kjo e shtëpive e familjarve, sepse brezi jon të paktën e ka marrë dhe e ka kaluar shumë lehtazi, edhe ankthin, edhe problemet e bullizimit, madje ne nuk i quanim bullizime, po i thonë, e kishim shumë të zakonshme, sharje të thjeshta, të cilën ti dhe mund t'i kundërpërgjigjeshe, mund t'i thoshe lapush, po ta shikoje cepin e veshit keq. Po shikoj, kjo ka qenë edhe nga që s'keni pas rrjete sociale më përpara. Po patjetër se shikon pikërisht, po jo, kjo është një ndikim. Kjo është një ndikim, jo po s'është vetëm kaq e thjeshtë, sepse kjo është një ndikim industrisë me xham të tra. Industrisë, e dini vetë se kirurgjisë plastike, të kozmetikës, të fashionit dhe të modës, të investimit totalisht tek vetja, që ti gjithçka që fiton duhet ta rikthesh sërish tek vetja. Edhe ku shkon ky lek, pastaj dihet. E kupton, është thjesht një industri e mirëfillt, e cila punon për të bërë një shplarje truri. Që ti të jesh në përpjekje të vazhdueshme për të shëndruar lirin, ndërkohë që jeta dhe plakja do bëjt vetën, tek e fundit shyshyr që ekziston. Pra, ti do të bënim në përjetësi. Le ta mi presim plakjen natyral. Po, patjetër, absolutisht, absolutisht. Unë dua të bëjmë gjysh me vitet e mia, sepse jam bërë nën shumë herët. Do doja shumë të besha stërgjyshe, ka mundrën më të madhe të jetës. Ne urojmë në shumë bekime. Po, ne dimë në fakt që shumë njerëz... Në fakt që pati ca reagime, Krisa, se kur mbarove të dielën që kaloi, i thash Krisës, Krisa lirou pak, dhe merë dhe ca sensor që ua, se nuk e beson njerëzit që Mardjola është mami, që ta besoni, Mardjola është mami. Mami, që pa moshe ka shkuar mami? Un kam një vajzë në moshën e Kristës, kam edhe një djalë 14 vjeç, shumë më të gjatë se Remini. Ka 2 vjet, ka 2 vjet. Na la pa fjalë, pa tekst. Edhe mua. Edhe kjo fal, kjo fal edhe gjeneve dhe ushqimit, edhe sportit, po edhe mirëmbajtjes duhet të thonë sepse kujdesem më shumë për lukun tënd, për të. Por që nuk jam e obsesionuar duhet thënë. Jam sistematike, jo e obsesionuar. Amak, ka disa persona që duan të qëndrojnë gjithmonë 30 vjeç, por i qëndrojnë dhe larg përgjegjësive mbase për të krijuar një familje, për të bërë fëmijë, për të martuar. Për shumë gjëra, a tregon kjo një pasiguri tek këta? Po, është pasiguri, patjetër, është ndje një inferioritet, është ndje Mardjola që ka bërë fëmijët. Po, jo, unë e shikoj shumë njerëz. Lëre. Adoleshente, teenager mother. Lëre, kalon pa nga Teuta. Teuta. Shikoj. Ja, çfarë na thotë Teuta për këtë gjë? Ky është problem global. Ka një krizë sociale 80-të për të mos marrë përgjegjësi, për të martuar me krizën, për të bërë një krizë. Njerëzit janë ndërgjegjësuar dhe duan të marrin sa më shumë kënaqësi nga jeta. Sepse sigurisht të bëjnë të bëhesh prind është një kënaqësi shumë e madhe, por edhe një përgjegjësi shumë e madhe. Dhe janë shumë faktorë, dhe faktori ekonomik, dhe kjo nuk është vetëm në Shqipëri, kjo është problem global.
edhe në Francë, edhe në mes Parisit dëgjon të rinj që thonë se qiratë e shtëpive janë rritur shumë dhe ne me të ardhurat që kemi s'përballojmë dot jetën single, jo më të bëhemi familje, prindër me. Po. Do të thonë rritet edhe përgjegjësia dhe ekonomike dhe morale. Dhe duan ta shijojnë sa më shumë sepse sot njerëzit kanë shumë pasione, duan të shkojnë në koncerte, duan të shkojnë në udhëtime të larta, për shembull unë udhëtimet e mia njoft të rinj, për shembull të rinj, flas edhe mbas 30 apo edhe 40 vjeç, që janë single dhe i rinj 3 muaj asaj Azize. Në momentin që ti bëhesh prind, nuk e ke më këtë lloj luksi pastaj. Patjetër se nisin kufizimet. Po ndryshojnë prioritetet. Kur kanë qenë prindritan, unë mendoj që i vetëm gëzim, ne vim nga një shoqëri. Bit i ri. Vetëm fëmijët ishin gëzim. Atëherë dhe mos dohet të martohesh, martesa ishte tabu, unë gjithmonë e them. Ne nuk vim në jetë vetëm për të martuar dhe për të lindur. Ne vim në jetë për shumë gjëra. Dhe është një mbazë temë tjetër, po shke shumë femra, për shembull, unë mendoj që cikli i jetës është kaq. Dhe sjellja e një fëmije në jetë apo 2-3 është vetëm një proces. Dhe të gjithë se mbure me ty, se ti e krenaria ime dhe mund vjen ti pis po mirë, ti me veten tënde çka ke bërë. Po, se fëmia është krenari, domethënë për veten. Super dakord. Po, janë të 30-tat një moshë që duhet patjetër të na vi fëmia në jetë, po them 30 në 39. Sot ka ndryshuar edhe perceptimi. Ka ndryshuar perceptimi, po është rritur dhe jetëgjatësia. Po të shikojmë filma. Se është ajo ora biologjike që gjyshet e mia kanë lindur. Të dy gjyshet e mia mbi 40-at kanë lindur fëmijë. Kështu që nuk është më. Po është gene. Po është dhe genetike. Po të shikojmë edhe filma, edhe të viteve 800. Atëherë për shembull 12-13 vjeç vajzat bëheshin mama sepse jetëgjatësia ishte deri te 40 deri 50 vjeç dhe ti nuk kishe kohë. Sot është luks. Sot kemi femra që bëhen nga 50 vjeç. Kemi një Roberto De Niro dhe një Al Pacino që bëhen nga 80 vjeç baba. Sigurisht femra e ka më të limituar atë kohën e historisë apo ta kjo. Po unë do prek dhe një temë tjetër, ne po flasim pa Kremlinin të kanë shpirt. Kremlin 30 deri në 39 duhet më bë bab në këtë përgjithësinë që tha Krisa. Shiko, un jam 33. Dhe pa diskutim që e shikoj këtë që që të lidhesh me një njerëz pa diskutim. Në fundit te që ma kanë nxjerr ata të shtëpisë gjej një nuse, tregove sinqert. Po, jam dakord. Jam dakord. Ne takova. Jo Azia, jo Gjigja, ata janë bërë një top në shtëpi. Jo martosi, tu martuan shokët, na ngelen në shtëpi, na ngelen në der. Po, gjithë shokët tu janë për prindër. Mos i ja u impononi fëmijëve, leni. Jo, mendoj që është njerëz. Ka njerëz që kanë disa është çështje prioriteti, varet si e do. Ka prioritete të tjera në jetë. Pa diskutim që familja është një prioritet. Por nuk mendoj që duhet kufizojmë veten me moshë. Sepse, po, sepse të gjithë na kanë thënë që të paktën moshën 30 duhet kesh një familje. Pse duhet? Kur ti për shembull mund të shkosh ai do të ngjisi për shembull Everestin. Dgjoj, un kam pasur problemin më madh do të ngjisi Everestin edhe në fisin e familja. Edhe në fis ishte u bë çështje fisnore, do martesa ime e hershme. Po ajo ishte zgjedhja ime individuale, se u zgënjyen prindrit e mi, unë e di edhe dhimbjen që ua kam shkaktuar, dhe e them dhe rithem sërish, problemi është që ishte gjithë dëshira ime e botës për të bërë prindërit, e ndjeva shpirtërisht dhe natyrisht, erdhi shumë natyrshëm, po unë e mendova veten shumë të pjekur, e mendova veten të pjekur, jo vetëm seksualisht, po edhe fizikisht dhe psikologjikisht. Po, dhe më bënte shumë përshtypje mënyra se si ata e mendonin dhe ndërsilleshin, ndërvepronin me mua, ndërkohë që unë një shprehje mamit tim ishte shumë e thjeshtë dhe bazike, duke thënë pas ke lindur një nënë e përvoluar. Po, po. Na të mosh ai të hershme, ja, dhe sepse nuk është dove, fakti jo, që ke një familje të mrekullueshme, sepse unë e kam ndjerë në veten time. Dhe unë e ndjej që do bëjmë dhe një mama në një moshë akoma më të rritur. Më pëlqen të provoj dy ekstremet. E mëmësis. Por a imponon për shumën të vajza, të shoqet e vajzës, absolutisht, absolutisht, absolutisht. Pra nëse ke krisën, që është në moshën tënde dhe nuk është bërë në ti, tua krisës ke dëshuar? Jo, unë e kam bërë muhabet dhe me ti me bi dhe me ti mbirë, në rase nuk do duan kur të bëjnë fëmijë në jetë, ose në rase do duan të bëjnë fëmijë, në çfar do lloj moshe ata të jenë gati, apo jo gati, të zjedhin veten e tyre mbi dëshirat e të tjerëve dhe sistemin të cilët të tjerët kanë ndërtuar. Patjetër që ne kemi ardhur në jetë për të lënë pasardhës, për t'i lënë gjenet tona, është e bukur, po në momentin që ti ke edhe mënyra zgjedhje,
apo do të vendosësh veten mbi gjitha, gjithçka fillon nga unë. E kuptova. Po tani hall të bëjmë fëmijë pas 30-tave, hall të bëjmë fëmijë në fillim të 20-tave. E hall për të tjerët. Është për të tjerët, për mua jo. Unë për veten time nuk e kam ndar kur, nuk dua më shumë. Të gjithë gjykohen. Mardjola tha vetja, gjej fitoren me vete. Dhe ta gjesh me vete. Fitoria me veten dhe tek uta që kur i them unë një shpis, i them të gjithve, se ju e dini që unë i pres. Po të uta me disa superlativa, po jam në shpis dhe njës me Picasso. Haron të uta që ne kemi disa shpreje dhe mund të bënd të dzing dhe këtë program të shkatron të. Shpreja e parë që Krisa ka gjetur për të uta Borovën, është tani në ekran. Çfar thot Krisa për të uta Borovën? Kur se zotëron gjithë inteligencën e moshës së vetë, mbarë të gjitha fatkejsit e saj. A je dakord apo jo të uta që nëse nuk e zotron inteligjencën e moshës, ti dashe pa dashe do mbartësh. Je pasoj. Je shkak pasoj. Shkak pasoj është? Po vet, vetja inteligjenca. Të ka bërë ndonjëherë koka dhe kokat ka pësuar? Jo. Jo. Deri tani jo. Jo. Derisa s'm ka bër. Ja. Ka shijuar duhet ta të moshës. Po them mos u merr me të uta Borovën. Kemi një shprehje për Remilin, që lexojmë tani dhe nëse është dakord Remile ke edhe këtë, nuk e kuptoi, kanë dy ledë të ftuarit dhe dalin pas emisorit me dhimbje qafe, sa shohin nga të gjitha dimensionet. Kemi nga të gjitha anët, por edhe ne gjithashtu e lexojmë. Mosha nuk matet me vite. Disa njerëz kanë lindur të lodhur e të vjetër, ndërkohë që të tjerët bëhen të fortë në moshën 30 vjeçare. Sa e bukur. Mendoj që mos u imponon nga të uta që do të qafë bukur. Asni nuk ka lindur i lodhur edhe i vjetër. Nuk ka lindur askush? Nuk mendoj. Kjo është thjesht çështje psikologjike. Mendoj që gjithë ne kemi zgjedhje në jetë. Ti e zgjedh se si mund bësh. A mund të bësh ama për shkak të krizave, traumave, betejave të jetës i fortë të 30-ta, do me thënë, mund të gjithë jeta eksperiencë që ti 30-ti jesh një luftëtar? Ke një person për balë që unë nga mosha 25 kam kaluar gjithë streset më të mëdhaja të jetës time, dhe tani moshën 30 vjeçare ndjej veten edhe më mirë se 20 vjeç. Edhe më mirë do ndjej gjithë më. Dhe më mirë i ndjej frit. Frit se... Ta garantoj. Do si e pak Mardjollën, unë dhe shprejnë e Mardjollës dhe flasë, Mardjolla e ka me ty. Ti mendoj, mendon që të gjithë njerëzit janë të fortë, apo si ishte ajo çështja, lindin apo nuk lindin? Shiko, jo. Do shkosh shpreha tjetër. Mirë. Kur je 20 vjeç, mendon se e ke zgjidhur enigmën e jetës, Mardjola, kur je 30 fillon të reflektosh rreth saj, kur bësh 40 zbulon se ajo është e pazgjidhshme. Ka unë dilema mendoj, që shton. Unë mendoj ta zgjidh kur të shkoj 80 sipër. Pra Mardjola e pas ka bërë kontratën e jetës, largohet nga kjo botë 120, aty e ke sillur. Uroj, uroj shumë. Uroj 110. Dua të shijoj çdo etapë jetës. Fisi? Po po, gjyshja ime nuk tregonte kur moshën e saj. Çu duhet të tjerëve thosh mosha ime? E mori vesh? Jo, kur? Kur nuk e mori vesh se sa vjet ishte gjyshja, por a bën gjëra të pazgjithshme, domethënë një dekadë halle më shumë, mënyrën se si ti e shikon botën. Jo, është mënyrën se si ti e shikon botën, i jep edhe në momentin që është një problem ka edhe një zgjidhje. Në momentin që është hall, atëherë ti duhet mendosh, a e krijove ti këtë hall apo jo? Kush e krijoi? E ke vrarë ti mendjen shumë te 20-at dhe kur vajte 30-at the pika. Po e kam vrarë mendjen shumë herë më vogël, shumë herë më vogël. Jam një njerëz mendimtar. Më pëlqen të mendoj. Të vras mendjen dhe kam zbuluar që duke vrarë mendjen time të vogël, diçka nxjerr nga ato, nga errësirat, skutat e mendjes. Kjo është një gjë që tani qesh, je shqetësuar ai shumë në të 20-at e tua, tani që ke kaluar në një tjetër cikël. Fjalët, po, fjalët e njerëzve. Për fjalët e njerëzve? Po. Po, fjalët e njerëzve i kam vrarë, të kanë lënduar. Po, më kanë lënduar, po dhe më kanë lënduar, vrarë jo, se ndryshe si tha, un jam një dash. Por më kanë lënduar sepse kanë kesh interpretuar atë çka jam, apo atë çka bëj, apo atë çka kërkova të bëja në jetë, të bëhesha nën herët. Dhe ti ke arritur të tregosh atë. Po patjetër, kështu që dhe u them, fjalët kanë jeni rëpost. Shumë të mirë, ju kam dashur, nuk ju dua më. Ju kam dashur. Ai thien ti gjëra që soi Martola tani. Është shiko. Sa ke? Jo, unë kam deri nga mosha 20, po deri nga mosha 24 vjeç në moshën e Krishtit kam pas një
Nuk e di, dhe vet kisha një kundërshtim me... Doja të kundërshtoja botën. Doja të kundërshtoja botën. Ajo shpreha që nuk duron dot as vetën. Jo, vetën e duroja, sepse po vetën e duroja, po botën nuk e duroja dot, dhe doja të ndryshoja botën. Po unë kam thuar pa fund dhe kam thënë dhe herë tjetër që bota ndryshoj mua, totalisht, edhe jam qenja me but në vjobë. Ti e but? Po. Ti e mos but? Mos më detyro të nxjerë tetrat. Po, jam shumë e but. Largoni kota në këtë përbalje, mes me edhe Mardiolës Tuta. Kur shkon ti andej në për bot, sigurisht lidhesh me internet. Mos nga bëndoj një reklam tani, se nga gjobitin. Por ama, nuk e dija i ke parti disa studime dhe lajme interesante. Bashkë me Krisën do të shkojmë tek në rjetë rubrika ku tëftuarit me tableta tona japin përgjire tyre nëse janë dakord, nëse nuk janë, apo e shojnë alarmante. Sepse Krisa ka nuhatu disa lajme interesante këtë javë. Përveç është bërë një flutur roz, ajo na ka sjellë disa lajme, më shkojmë në ndja tek leku, lajme me lek të rikëtemi në rjetë. Dove poezi, shkojmë tek tableta në rjetë dhe jemi gati për të marrë përgjire tëftuarve. Shumë i keqë, sepse a i do luan të pak instrumentalin e do të vi, në u bëm gati, unë dhe Mardiola të bëj një qaqa balsa. Jo, më falë ti, Krisa, shkon direkte në rjetë, si s'ma more dorën në këtë program, po a i si nuk guzoj të ta afroje ty? Për qa e vendosëm ne? Vendosë edhe një ero, ta në kërëtë. Po, jo më se te uta a kjo, po, te uta a questo i televizione, si fa così o no? Po, po, e, po, po. Se jeta duhet parë gjithmonë me pozitivitet, se jetën duhet ta duam forë që dhe jetë nga duar. Urdo, mësi me jetë, kuptuam që Remi Peqini, te uta Borova dhe Mardiola pasi dalë nga programi hapin seansa trajnimi. Si të që mundë një të 30-a, ti kanë gati leksione. Kompjemon, te uta me ishën e saj stoike. Po. Ta një shko ajo të Krisa të më vrasësh nëse do. Jo, jo, nuk vrasë. Jo, ishte këshu. Po, po, jo, jo. Po, po, jo. Da mi si Mardiola, më pas. Më pas, pak më vonë. Pak më vonë, basi të barën programin. Dhe kështu e nisim me lojën në rjetë, kur për tëftuar i tanë, si që dim tashmë, për gjatë tyre javënve, ne kemi parë që ata kanë dhuruar përgjigjet e tyre po jo, apo alarm në bazë të studimit që unë dhe Ermali do të lexojmë. Janë studime ose lajme të javës? Fakte të fundit, të studiuara nga shkencëtarët dhe janë, të themi, fakte gati, që... Gati, për në rjetë. Do të shojmë disa do bin dakord disa jo? Do ta shojmë tani se cilët i japin qendrimin e tyre. Ne tani nisim me të parë. I pari luhet në lede, do të kemi pastaj edhe lëvizjen nga Mardiola tek Teuta dhe tek Remili. Njerëzit që kalojnë më shumë kohë jashtë kanë jetë më të kënaqshme se ata që nuk e bëjnë këtë. Pra ata që rinë nga mëngjesi deri në darkë jashtë, që kanë më mirë se ne që rinë në studio dhe bëjmë emisione. Shkruani tani, po jo, ose alarm, po juaj mbaroj tani. E nisim me Remili që ka një po modeste. Ju lutem kapni pak pone të ofte se unë do vërë fare. Mund të vërë sa gjithë e kanë. Të kemi dhe një tablet sa unë në këmë. Si ta lexojmë të pon të ndë e kështu, ja. Urdhra po. Duket, duket. Ndërko, Mardiola fot alarm. Ashtë një alarm. Po përse një alarm i Mardiola? Po jo pra, dhe ata i shërinë në shpi kanë diçka për të bërë. Për të përkujdesur gjithë ditëm, për të studuar ndoshta, sepse ka pasur shkrimtar të mëdhenj, piktor të mëdhenj, të cilët janë mbyllur me vite brenda dhe kanë krijuar diçka. Ata s'kan shijuar asnjë gjë. E kanë shijuar dhe ka pasur një Hemingway që në gjithë botën që shka, Barry Hemingway, sepse ai u thonte nga Venecia. Tani është për mua prandaj them që është personazh, është personazh. Për mua është po. Që Ermal Peçi dhe Krisa që është Ermal për ta ndar.
që o mbyllën tek RTS-ja, e s'kam parë bot me sy. Ne zdim çështjeta dhe diti që lëviz gjithë botën. Në mom... studimi që ju jeni më të mirë se ne. Patjetër, patjetër. Po sepse ti je mes kulturave, mes traditave ndryshme, mes diellit, mes natyrës, takon njerëz të formimeve dhe të vizioneve të ndryshme. Momenti pasaj që unë po them për ata që vojnë dënimin, ë? Po themi për ata që jetojnë në një jetë më të izoluar se sa një antar. E dua të ndaluar të flasë se batuta jote që do mbroje një shokun tënd ka shkuar 500,000 klikime nga programi jon. Të lutem, për mua është një po, absolutë. Sërish. E dua shpinë në momentin që kthehem në Tiranë. Dua të rrim me shpinë se më mungon, jam gjithmonë këtu. Pra, sa ditë gjatë? Dëshirë për të qëndruar në shtëpi? Tani jam shumë e lumtur se do rit 8 ditë. E pra. Remir, shtëpiak apo shtëpiake, ky nocioni që i ka shoqëruar njerëzit, i ka paragjikuar, çfarë është ai ose çfarë është ajo, është një shtëpiake? Shikon, mbas është edhe individuale, është kjo pjesa që ka persona që kënaqen dhe duken ndenjë në shtëpi. Për shembull, unë vet ka momente që dua të dal, dua të udhtoj, por ka dhe momente që dua të rri edhe sikur 2-3 ditë në shtëpi, të shkoj një film bukur. Të jep relax, të jep qetësi. Po, pa diskutim. Prandaj edhe kjo jo, po ja imi se çike vogël se edhe jam dakord, edhe nuk jam dakord. Kështu jep jo. Jo, do i marrim të dyja kënaqësit, por më shumë merret jashtë. Merret më shumë jashtë. Logjikisht merret më shumë. Margiola, nëse ti je në një njohje me mua. Po. Sikur, po. Sikur, me sikur. Më marrsh të ligat. Sikur ne të dy jemi. Më tani të utaja. E imagino po të marrë liga tonë. Gjithë këtë gjallë. Po të marrë tonë në televizion, po sikur. Po sikur. Unë s'pa hapë po sikur atë kësaj. Unë pa shkaq. Okej, po e marrë po në regull, okej. Dhe me ndonë që unë rri non stop në shpi. Jam atraktiv për ty një mashku që është i mbyllur në shpi dhe nuk ullton? Nuk është problemi tek mbyllja në shpi, se të thash. Ose duhet jesh i smur, nga ana fizike, që të rish ashtu izoluar, ose duhet të jesh njëri pa dëshira. Unë një njëri të tillë jo, nuk do ta doja kur. E kuptova. Ne të dy takohemi, me sikur dhe pa sikur. Kjo është e rëndësishme, mi Zoja. Me sikur, kemi një lajm tjetër në me sikur? Po, sigurisht që kemi një studim tjetër. Kemi një tjetër live studim ta shohim se çfarë thot lajmi i dytë 80% e gjërave që nuk shqetësohemi 85%. Po po. E gjërave që shqetësohemi nuk ndodhin kurrë. 85% të gjërave që mendojmë jeni dakord po jo apo në fakt është alarmante. Nisim kë kemi në plan. O zot, faleminderit Samuel. E pa, jo, thot Remili, se kam njështot Remili, shqe më s'ka temperatur, të uta, ma të rego iPad-i, se... Kam pak, kam pak. Të uta thot, po, ndërkoj që Margiola ka po me 700 shtesa të tjera. Sepse është një po e madhe. E vrasim më ndjen shumë? Shumë. Jemi në shoqëri që e vrasim më ndjen shumë? Po, po, jo vetëm ne, kjo është globale. Kjo është në natyrën e individit të njeriut, më sakt që të vrasë më ndjen. Kjo ka bërë diferencën ndaj specieve të tjera. Dhe me thënë, njerës dhe kafsh. Vrarja e më ndjes. Po për të utën? Tani 85% mendoj që është një çik si shumë. Tani ne nuk mund të dim, po shumë. A kemi një moshë? Pjesa më e madhe gjërave nuk ndodhin kur. Ku shqetësohemi më së shumti? Gjatë jetës tonë? Të 20-ta se vrasim mendjen, besoj fare unë të uta. E vrasim mendjen? E vrasim sepse mendojmë ç'a drejtimi do marrim në jetë. Po, ke të drejtë, është ky momenti delikat i shkollës, i formimit. Unë për shkakun që në atë moshë, ai do bjond apo e do brunë, do të gjatë. Ta kisha, disha një femër e pavarur dhe prandaj dhe investova që ti përballoja të gjitha gjërat vetë, që kjo ka të mirat edhe se e mirat e keqja. Gjithmonë janë aty, po kjo 85% duket çikë. Është shumë, është shumë. Pastaj 60% e gjërave. Mua po nuk më hapet telefonin, unë mendoj që je ose në spital ose ke bërë aksident ose ka shkëndijë. Ose zonë me mua ka gjelur qepi. Ne këto më kanë shumë çdoj gjëje. Apo tek fëmijët. Nuk jam dakord me këtë, sepse unë jam vet overthinker, jam njëri që mendoj shumë. Dhe kur mendoj shumë, zakonisht mendoj çdo opsion që mund të ndodhi. Të ndodhe gjëra që mendoj edhe opsionin jo. Po, dhe pa diskutim që mendoj edhe atë opsionin jo. Mirë po, parajgjikohen ata persona që nuk e vrasin mendjen fare? Pa diskutim, unë i parajgjikoj. Ti parajgjikon. Sepse mendoj që nisët me shpejt popullore, njerëzit që e kanë dysh non-stop. Orën 2 parajgjikon apo? Po, dhe ai dysh i parajgjikoj sepse mendoj që secili nga ne ka një përgjegjësi në jetë. Do më thënë e gjithë jetë ajon ka përgjësi. Dhe mendoj që duhet me ndojmë për gjëra që duhet ndodhin. Pa tjere. Por jo ka i shumë. Lindë me këtë gjërë. Duhet të gjithë një mes me ajë. Një
Duke vrarë mendje kaq shumë të uta, mos kemi lejuar që stresi të na dominojë, të shqetësohemi, të plakemi, na merr lumturinë. Po, mos e vërtet që. Pa nëse marr djola, aty të top, nuk viu në Egjipt. Take it easy, duhet të marrim djola me thjeshtësi. Marr djola, sepse është shumë e rëndësishme. Marr djola. Të shkruan. Më saktë shkruan ti se duhet të themi një gjë që të uta e ka shpirtin ajt, masa që gjithmonë fton njerëzit në udhime. I shkruan, marr djola, si thua, shpirt do ikim në Egjipt. Kjo do thotë një jo. Ti vret mendjen, thua çka kjo, u bë kjo, pse s'do të vi kjo, do e paguaja. Je overthinking nëse merr një jo. Un them kështu, sa budallaqe që na dashur të shihni jetën parë. Nuk do më shiju jetën. Un e ftoj kjo hiç. Ndërkohë Mardiola, edhe kur mendon që në vjesht bie shi dhe nuk bie shi, thot pse nuk po bie shi. Po, jam ashtu tipi. Kjo natyrë. Është studimi shumë... bërë vetëm për Mardiolën. Jo të thepet, po nësëpet. Jo vetëm për mua, po dhe për ata ishë thonë... Ajo kanë qimi së pet. Bani largë Mardiolën nga jetë a juaj. Kalim të një shpreje tjetër. Ato si në gjaga dhe ajo vajzat. Ndo është ta Mardiolën në zitur kur li thash unë që më keca Alek Borç. Mirë, shkojmë të... Nëse kurse 100 dolarë, zodi, do të duesh 27.000 vjetë për të bërë miliarder. Nëse kurse 100 dolari kokë më kokë 100.000 lekë gjithë do ditë, do duesh 27 vjetë për të bërë miliarder. A i kemi në këtë ndjesin e kursimit? 27.000 vjetë apo 27 vjetë? 27.000? Do duesh 27.000 vjetë për të bërë... 27 tashu? 27. O, 27 dhe kësha bërë direkt. Po, njeri ju nuk bëhet i pasur vetëm nga kursimit. Bilioner, jo miliarder. Ja, ku duket njeri ju t'jallë pa, ka një jo të madhe, Remili, faleminderit Samuel që më ndoqe. Mua në ven një batut në mënd. Ndërko, të uta bë logaritë si nuk u bë miliardere 27 vjeqare. Na të regonë jo, të uta? Jo, jo, të uta, po, në falin. Jo, falin se jo duham shumë. Pse jo, Remil? Po, sepse... Jo, kursejmë, apo se... Sepse, asnjën nga ne nuk mendon që... Du më thonë, personalisht, nuk mendon që duhet kursej shumë për të mbledhur ato lekët dherë në fund tjetës. Nuk duhet kursej? Qa shiova në fund tjetës? Asgjë. Ani, duhet kursej njeri ju, apo ta shio jetën si që shion të uta? Jo, njeri ju duhet të kursej. Ate. E kërtuat për me mas. E kërtuat për shio jetën. Sa i shio jetën. Pra ti s'ke sot... Sepse mu në moment i satë më bëhen 300-400 dolar, unë e kam edhe tak, t'i gjenë e një tim tjetër. Dhe është, unë kam atë shprejnë. I'm not rich, but I live like a millionaire. Nuk jam e pasu, po jetë dhe millionaire. A jam unë shumë i patësip... Se ko a i ka? Jam unë shumë i patësip nga ana televizive të të pyës sa ke sot kursime Remila, po s'ke fare? Kam gëgja, Edhe të kursej dhe pas ka gëgja. Edhe shumë e kursime, ato i shumë income, ato i shumë të ardhura. Unë kam bëvaruar për financë këtabilitet. Edhe disu mirë t'i ruaj balancë. Edhe duhet kursesh, po edhe duhet bërë shqef. Se se kjo mosh nuk gjendë. Me që ishim të tema, nëse të të 30-at, një krisa 30-veçare, njerë marë 30-veçare nuk ka kursime. Merë disa mesaje nga ky person, pra duhet këtë njeri unë të 30-at disa lek më njanë? Shikon, qofë se ti e mendon vetën që duhet të rish akoma single, në basë nuk është kaq shqetësuse. Por kur mendoj që do krijosh një familje pa diskutim që duhet kesh disa lek më njanë. Është një shprehje amerikane, nëse nuk e ke bërë... Po jo, po do të zyrtaret, jo, sinqerisht, nëse nuk e bën milionin e parë deri në 30-at e tua, nuk e për të bërë kur një i tillë. Kështu që jam dakord. Ja, shumë dakord, të pesë ne këtu kemi dështuar, se asnjë nga ne të pesë, edhe pse bëjmë shprehje në ekran, sa miliona, papën, në Samuel, më vjen keq. Jo, e marr shpirt se të pak më parë që asnjërin prej nesh ka kaluar 30-ta, dhe ti kishe kaluar. Ah, e paske me mua, i thashëm kësaj zjo, po kur u zgjua, më futi bam, bam, dy herë, në mori fund kjo punë. Tota Morova, me kursy apo me prish? Ka pyetë edhe unë. Ajo thotë javën tjetër iki. Parimi im është kështu, nëse ke 5, 3 prishi dhe 2 lehiçi. E kuptova. E ke bërë milione në kartë? Patjetër. E ka bërë. Rregulli jemi. Kalon te një shprehje tjetër. Zoti të shtoj Tota Borova, flasim pas emisionit. Të kesh një motor mund të rrisë shëndetin mendor dhe të rrisë vetëvlerësimin. Po studimi. Motra na rrit vetëvlerësimin dhe shëndetin mendor. Një jetë me një motor, po jo apo alarmante, besoj. Kush ka motorën, botën ka, është e vërtet apo jo. Hajde, Remile, nisim nga ty. Po!
Mbase po, mbase po. Mbase? Mbase po. 50-50. Teuta Borova ka shkruajtur? Po them ja. Jo. Ajde, Teuta, ajde. Dërko, se të ndosht që e ke motër, po se ke... Unë nuk kam dashur kur një motër, duhet të thënë kjo, nuk e di të gjykojnë. Pri, se kjo jote ja shumë e fort. Ti e ke shënuar alar, sepse ti s'ke dashur kur një motër? Ja. Pse? Au, ka dashur, nuk e di arsye, ndoshta... S'te ka munguar kur një motor? Jo, asnjëherë. S'ke xhelozuar kur Krista del me motrën e vet? Asnjëherë. Është e lumtur me motrën e vet? Jo, nuk, sepse të dëgjosh ato që kanë thonë motrat për njëra tjetrën pas kuintave. Apo jo të gjitha këto? Pjesa më e madhe, po nuk e kam dashur as e vogël. Jo, nuk e kam dashur as e vogël. Teuta? Mund të ndodhë që e ke motor, po nuk e ke shoqe. Nëse nuk e ke shoqe, nuk e për ta pasur. Këtë ndanë me ta. A mund të bëhet një motor... Kemi perceptime dhe vizionet të ndryshme të jetë. A është një motor automatikisht një shoqe? Ja. Jo, do mështë një shoqe. Për Emil, një motor ose një vlad, nuk jetë shoqe ose shoqe më e mirë? Po, edhe në base, po edhe në base... Por nuk mund të edhe në pos. Nga karakteri një riut. Për këtë pjesën e vetë vlerësimit, mendoj që një motor zakonisht është shumë herë më e mirë për një vlad, nësa për një motor tjetër. Po pse ndodh kështu me midis dy motrave mund të ketë? Mbase, nuk e di, mbase çështje, çështje perceptimi për jetën. Unë kam kënd vështrimin ndryshe për jetën, ti e ke ndryshe. Jemi motra sepse është edhe plotësuesi gjinive të njëri tjetrit. Ti ke motra ose vëlla? Jo, unë jam vetëm. Remili është i vetëm, se prandaj gratë mia këtu po vënë wow. Se është çështje eksperjenca. Të uta si jemi me motra dhe vëllezër? Dy motra një vëlla. Okej. Unë kam vetëm një vla, atë që kam kërkuar vetë, që e kam kërkuar vetë edhe më ka plësuar. Shtu që përgjit e tyre janë eksperienca personale, ajo që ne dim të bëjmë më mirë tani dhe mbani më të gjëmë, është Eduard Rokasin, por të u të aborodën, ma gjodën dhe Remilin. Falimderi që ishe. Jo, jo, se nuk marëm, po prit një Krisa, prit. Po prit një Krisa. Do i korruptoj. Tani, keni tableta, Samuel Sije, Gjeri, amë gjero. Nga 110, do shkruani, nga 110, si vlerëson një sot, sa... Nga 110, sa e vërtet mendoni që ishte Mardjola? Nga 110, shënojni asë, ti përjashtohesh... Remil, nga 110, sa e vërtet u duk Mardjola? Tregoj pra i që këta shojë, se më qëmëndë? 24. Ndërkohë se Teuta Borova që mendova që ishte. E kam darë mendje që do ftoj në pushime se nga 110 faleminderit. I duket 100. Faleminderit. Edhe mua më bëhet vërtet shefi sepse unë do them diçka. Më e dukur ti tani. Po, unë do them vetëm diçka. Parantez, unë në jetë kam zgjedhur kur të mos gënjej, nuk tregoj, por nuk gënjej kur. Sepse e vërteta është qytetari dhe qytetari. Shihemi pas pak. Faleminderit të gjithëve. Faleminderit që ishit në program. Faleminderit shumë. Ne vazhdoni të mbroni tek Elira jonë. Rikthehemi pas pak. Faleminderit. Faleminderit. Shumë faleminderit.